Sa më shumë i afrohem, aq më shumë na largohen. E till po bëhet marrëdhënia e njerëzimit me antibiotikët, të cilët po na mbrojnë gjithnjë më pak. Laboratorët në spitalet universitare të vendit po konstatojnë se lista e mikroorganizmave rezistente ndaj antibiotikëve po bëhet gjithnjë më e gjatë. Shefja laboratorit mikrobiologjik në Spitalin Universitar Shevqet Ndroqi thotë se pas pandemisë gjendja është përkeqësuar. Deri përpara 10 vjetëve ne izolonim shumë rrallë mikroorganizma rezistente ndaj të gjithë antibiotikëve. Ndërkohë që vitet e fundit kjo është bërë shumë herë më shpesht. Pra ne izolojmë mikroorganizma të cilët na rezultojnë rezistente ndaj të gjithë antibiotikëve me të cilët ne i testojmë. Ky është një fenomen jo vetëm shqiptar. Domethënë është problem për gjithë Europën. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka bërë një listë me 13 patogjen prioritar që po kërcënojnë më shumë shëndetin e popullatës, e ndaj të cilve është vështirë të luftohet. I pari fare është Acinetobacter baumani, i cili është një mikroorganizëm shumë rezistent ndaj antibiotikëve, i cili kërcënon kryesisht në të smurët në ambiente spitalore. Është stafilokoku i artë me ticilin rezistent, i cili haset edhe në ambiente spitalore, por edhe në komunitet. Janë mikroorganizma që i përkasin një klasë që quhen enterobaktere, të cilat kanë shfaqur rezistencë ndaj cefalosporinave. Ajo më e frikshme janë karbapenemazat, që janë enzima që shkatrojnë karbapenemet. Karbapenemet janë disa nga antibiotikët më të fuqishëm që ne kemi sot. Pra janë, si më thënë, artilleria e fundit. Dhe gjatë për fatë të keq, gjatë pandemisë, karbapenemet janë përdorur shumë. Kryelaborantja thotë se fatkeqësisht jemi në një situatë jo të mirë dhe kërkohet vëmendje e veçantë pasi këta patogjen veprojnë më shpejt se ne. Janë shumë herë më të avantazhuar se ne mikroorganizmat për shkëmbyer materialin gjenetik, pra bashkë me to edhe këto gjenet e rezistencës. Do shumë kujdes edhe në ambiente spitalore, lidhur me kontrollin e infeksionit spitalor, por do kujdes edhe në komunitet. Sepse ti mund të infektohesh me një mikroorganizëm rezistent nëse ke kontakte të afërta me një të smur me një shtam rezistent, edhe nëse ti nuk e përdor asnjë antibiotik. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka ngritur alarmin për rritjen e rezistencës ndaj përdorimit të antibiotikëve, pasi numri i vdekjeve me këtë shkak po rritet, ndërsa shumë infeksione spitalore po bëhen të pamundura për t'i trajtuar nga përdorimi pa kriteri tyre.